Si është e mundur që sot kriminalët në parlament, në institucionet shtetërore, në ekonominë e vendit bëjnë ligjin? Është e mundur pikrisht sepse ju hap rruga nga ky kryeministër. Spari ju hap rruga duke pastruar policin, duke spastruar policin nga oficerët e ndeshëm dhe duke vendosur në kupolën drejtuese njerëz të lidhur kokë e këmbë me krimin, me bandat dhe me drogën. E bën këtë pikrisht, pikrisht që vrasi i Dritan Lamajt Arben Froku të arratise i ndërkohë që merte vendimin për të kthyer në burg. Si mund të arratise i vrasi një oficeri policie, përveç se kur policia ishte dekapituar nga oficerit e ndershëm dhe ishte vënë në funksion të vrasit. Dhe në funksion të vllajt të vrasit, Mark Frokut, në vetvete një vrasës që ndiqet nga Belgjika për vrasje dhe prostitucion, prandaj nuk e arrestuan për 3 vite me radhë Escobarin e Ballkanit, ku ne e denoncuam si një emrim kriminal në kryet kuporës shtetërore. Unë ju garantoj se me vullnetin tim politik dhe me vullnetin politik të burrave dhe grave, të rinjve dhe të rejave, me përvojën atyre që luftuam dhe fituam betejat për antarësimin e Shqipërisë në NATO dhe heqjen e vizave për qytetarët shqiptarë, me përvojën pozitive të oficerëve të ndeshëm policisë shtetit, një pjesë e mirë e cilëve sot janë liruar për t'i liruar rrugë krimit dhe drogës, për që do të rikthehen si pas një plani masash në detyrë në javën e parë të Republikës Re për të marrë në dorë luftën e vërtet kundër krimit dhe drogës. Pjesë e këtij plani kombëtar është edhe krimi i gjandarmërisë kombëtare shqiptare si një bashkëpunim midis forcave të armatosura të Republikës Re dhe policisë, organizatës policisë, për të mundësuar që mira bi dhe bia shqiptarësh me përgatitjen e dur, me investimet nga taksa pagusit shqiptar, europian dhe amerikan, të marrin pjesë dhe të kenë përgjegjësinë e tyre krah për krah policisë shtetit për të siguruar rendin dhe luftën kundër drogës në çdo pëllëm të Republikës Re, në çdo pëllëm të territorit të Republikës Re.